Në marsin e 99-ës, forcat serbe në mesin e 150 personave i morën jetën edhe babait dhe djalit të Gani Bajrit. 17 vjet pas kësaj masakre Ganiu përlotët, teksa kujton se si e ka gjetur të vdekur trupin e të vetmi djalit dhe varrosjen e tij. Kujtimin për djalin dhe baban e vrar, a i gjenë tani tek dy djemë tjerë të ti nga një martes e dytë e që mbajnë njëri emrin e babajt e tjetëri të djalit të vrar. E jëmë shkue edhe këmë gjithë djalin të vram të lapidarit, ku e ka sëtë lapidarit. Ku e kishë vrëgë prita ka qena të luga, a i karonë pënd, i më afru edhe këmë puthë. I përlotur për ditën e masakrës në këtë fshat, flet edhe i mbijetuari Milazim Thaçi, duke bërë thirrje që të gjenden edhe eshtrat e personave që vazhdojnë të mbesin të pagjetur. Këtu jenë pështue, tre vetë jenë pështu na, grupa e parë, grupa e tretë jenë pështu ma shumë, jenë vëra 147. E këna varrës, masë, një muje i kanë hisë shkita për vërezë, i kanë që ata din, du të me bo dhe ma shumë, për me gjithë ata tjerë, si halo, jënë pa gjithë. Vështirësit për t'i varrosur trupat e ekzekutuar atë ditë dhe zhvarrosin e tyre me buldozer nga forcat serbe, RFN edhe kryesues i varrimit të tyre, Sadik Gjemajli. Vjekje me mërzia, me përsëritje të krimë, deri se 6 herë është përsëritja e krimit. Njerë i kanë vrarë, e kena vërros, e kanë zhvërros, i kanë qunë për Vërljane, i kanë qunë për Petrovaselë, i kanë qunë të Naon, e te prapë i kanë zirë, e te prapë të i prunë, dhe me thonë 6 herë një kufum, 6 herë një të kufum që i përdiorët. Kjo krim, mbi krimin. Për të ndarë dhimbjen me tapor, edhe për t'i kujtuar e nderuar viktimat e masakrës, në Izbic ka qëndruar kryetari kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli. Ai ka thënë se Kosova nuk do hakmarje, por se nuk do të rreshtë se kërkuar i drejtësi për këto viktima që u vranë mizorisht nga forcat serbe. Ne nuk do t'i harojmë kur dhimbjen tonë, nuk do t'i jemi hakmarës, por asë një herë, nuk do të ndalimi së kërkuari drejtësi deri sa të vëjmë para gjyqësisë ata cilët kanë kryer këto krime. Masakra e Izbicës që filloi me 27 mars të vitit 1999 është një prej ngjarjeve më tragjike të luftës në Kosovë. Si e till, ajo zuri vend edhe në raportin e Departamentit të Shtetit të SBA-s. Atko u publikuan edhe fotografitë bëra nga sateliti, në të cilat qartë shiheshin varrezat e hapura në Izbicë.